Xhemal Bushati, kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Shkodrës në zgjedhjet e 6 marsit, i ftuar në emisionin Autoktonus, foli për projektin e tij për zhvillimin e Shkodrës. Prioriteti im në drejtimin e bashkisë do jetë bashkëdrejtimi me qytetarët dhe jo sundimi i Bashkisë së Shkodrës. Të ofroj qytetarëve të Shkodrës rolin e administratorit të qytetit, rolin e menaxhuesit të qytetit. Asnjëherë ato që thoni ju të marrë me politikë. Politika më ka propozuar, unë edhe sot dhe vazhdoj çdo ditë dhe në takimit me qytetarët, me bizneset, me intelektualt, me të gjitha shtresat e qytetit, të jap atë frymën e bashkëpunimit dhe të mirë administrimit të qytetit pa politik, në shërbim vetëm të qytetarëve të Shkodrës. Bushati u ndal edhe tek presionet që i bëhet administratës qoftë asaj bashkiake qoftë edhe nga institucionet në varësi nga qeveria. Presione. Në gjellën për presione. Unë i bëj thirrje aty në njerëzve që sot paguhen me lekë e taksa paguësve shkodranë dhe shqiptarë, të shërbejnë qytetarëve të Shkodrës, të zbatojnë detyrat e tyre dhe mos të marrën në politikë e bëjnë presioneve qytetarëve të Shkodrës. Sa ma shumë të i bëjnë qytetarëve të Shkodrës presion, sa ma shumë të i bëjnë punojzve presion, ka më këthynë në të keqen e tyre. Pse, e thash edhe në fjalën time, qytetarët e Shkodrës janë të mëshëm. Bushati u ndal edhe tek projektet që kanë fusha të ndryshme, ndërsa imediate duhet të jenë bashkëfinancimet madje, duke u ndal nga lalësimi i alokimit të fondeve nga ana e qeverisë. Ato projekte që kanë marrë dritën jeshile, nga institucionet ndërkombëtare siç është Bershi, akoma dhe sot nuk po gjen zbatim. Nuk e kuptoi burokracinë e qeverisë shqiptare për këtë problematikë. Ka disa projekte për kalan, për rrugën e Shiroks, krahin tjetër. Janë disa projekte, 4 projekte që është hapë drita e shiles, lidhen kontratet, u banen vite për rrugën e Zogeve, më duket se fillen tash, por ai kërkoi qeverisë shqiptare vëmendje ndaj Shkodrës dhe asgjë më shumë, vetëm atë që vëmendje që i kanë për gjithë qytetarët e Shqipërisë ta ketë për Shkodrën. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë Shkodrë Xhemal Bushati në projektin e tij në drejtimin e Bashkisë Shkodrë e ka të ndarë në 3 shtylla. Për çdo vendim do bëhet bashkëpunim me banorët dhe asnjëherë pa konsensus në këtyre të fundit. Një çështje e rëndë në mënyrën e drejtimit të Bashkisë Shkodrës u shpreh Bushati.